Ju përshëndes të dashur miq. Ky është një udhëzues i ri i shkarkuar nga faqja zyrtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me këtë udhëzues supozohet që emigrantët e ri që janë për herë të parë në Amerikë të mësojnë gjërat kryesore që i duhet për të nisur jetesën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, do ta lexojmë udhëzuesin dhe do ta përkthejmë me fjali ose me paragrafe. Do t'ishte e mirë që ky udhëzues të mos dëgjohet për ciptazi ose të mos dëgjohet me pjesë të shkëputura, por të gjeni kohën dhe mundësinë dhe ta dëgjoni të paktën një herë të vetëm në jetën tuaj, të gjithin, sepse besoj që do të jetë ndihmë për secilin prej jush. Pra nisim. Welcome to the United States, a guide for new immigrants. Mirë se vini në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një udhëzues për emigrantët e rinj. Atëherë nis me ditët e pushimeve. Federal holidays. Most federal offices are closed on official holidays. If a holiday falls on a Saturday, it is observed on the preceding Friday. If a holiday falls on a Sunday, it is observed on the following Monday. Many non-government employers also give their employees a holiday on these days. Shumica e zyrave federale janë të mbyllura në ditët e pushimeve zyrtare. Dhe në qoftë se një ditë pushimi i bie të shtunën, vëzhgohet ose krijohet mundësia që të bëhet pushim e premtja. Në qoftë se një ditë pushimi bie të dielën, shikohet mundësia që të bëhet si ditë pushimi e hëna. Shumë punëdhënës jo qeveritar, pra privat, gjithashtu i japin punëtorëve të tyre pushime në këtë ditë. Pra, New Year's Day, dita e vitit të ri, në 1 janar, Birthday of Martin Luther King, Jr., ditëlindja e Martin Luther King, që është të hënën e 3 të janarit, President's Day, dita e presidentit, Third Monday in February, pra është e hëna e 3 e shkurtit, Memorial Day, dita e përkujtimores, Last Monday in May, e hëna e fundit e majit, Independence Day, dita e pavarësisë, July the 4th, 4 korriku, Labor Day, dita e punëtorëve, the first Monday in September, e hëna e parë e shtatorit, Columbus Day, dita e Kolombit, Second Monday in October, është e hëna e dytë në tetor, Veterans Day, dita e veteranëve, November the 11th, në 11 nëntor, Thanksgiving Day, dita e falënderimeve, Fourth Thursday in November, e enjtja e 4 në nëntor, dhe Christmas Day, që është dita e Krishtlindjeve, December 25th, 25 dhjetori. Pra, ky udhëzues nisi me ditët që janë pushime, pra ditët zyrtare të pushimeve. Vazhdojmë about this guide. Rreth këtij udhëzuesi, pra çfarë priret të gjejmë apo të dëgjojmë në këtë udhëzues. This guide contains basic information to help you settle in the United States and find what you and your family need for everyday life. It also summarizes important information about your legal status and about agencies and organizations that provide documents or essential services you may need. Pra, ky udhëzues përmban informacione bazike që t'ju ndihmojnë ju të vendoseni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të gjeni gjërat që ju dhe familja juaj ka nevojë për jetën e përditshme. Gjithashtu, ky udhëzues përmbledh informacion të rëndësishëm për statusin ligjor dhe për organizatat apo agjensitë të cilat sigurojnë dokumentacionet thelbësore ose sigurojnë shërbime thelbësore për të cilat ju keni nevojë. As a permanent resident, you should begin to learn about this country, its people, and its system of government. Use this guide
to find out about your rights and responsibilities as an immigrant and to understand how federal, state, and local governments work. You can also learn about important historical events that have shaped the United States, as well as the importance of getting involved in your community and suggestions on how to do so. Si një rezident I përhershëm ose si një banor I përhershëm, ju duhet të filloni të mësoni për këtë vend, për njerëzit dhe për sistemin e qeverisjes. Përdoreni këto udhëzues për të zbuluar më tepër ose për të kuptuar më tepër për të drejtat dhe përgjegjësitë tuaja si emigrant dhe për të kuptuar si funksionon qeveria federale, shteti dhe qeveria vendase. Ju gjithashtu mund të mësoni për ngjarje të rëndësishme historike që I kanë dhënë formë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sikurse rëndësinë e të përfshirit në komunitetin tuaj, sikurse dhe sugjerime për të vepruar, pra si të mund të përfshiheni në mënyrë të suksesshme në komunitetin tuaj. This guide provides a general summary of rights, responsibilities and procedures related to permanent residents. Ky udhëzues siguron gjithashtu një përmbledhje të përgjithshme të drejtave, përgjegjësive dhe procedurave lidhur me rezidencën e përhershme. Atëherë nisim me your rights and responsibilities as a permanent resident. Të drejtat dhe përgjegjësitë tuaja si një banor I përhershëm. As a permanent resident, you are expected to consider the United States your home and to respect and obey this country's laws. Being a permanent resident also means that you have new rights and responsibilities. Si një banor I përhershëm, nga ju pritet që t'i konsideroni Shtetet Bashkuara të Amerikës si shtëpinë tuaj dhe të respektoni dhe t'i bindeni ligjeve të këtij shteti. Duke qenë një banor I përhershëm, gjithashtu do të thotë që ju keni të drejta të reja dhe përgjegjësi të reja. Being a permanent resident is a privilege, not a right. Të qenurit një banor I përhershëm është një privilegj, jo një e drejtë. The US government can take away your permanent resident status under certain conditions. Dhe qeveria e Shtetet Bashkuara të Amerikës mund ju heq statusin e banorit të përhershëm nën disa kushte të veçanta. You must maintain your permanent resident status if you want to live and work in the United States and become a citizen one day. Ju duhet të mirëmbani statusin tuaj të banorit përhershëm në qoftë se duhet të jetoni, në qoftë se dëshironi të jetoni dhe të punoni në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të bëheni një qytetar amerikan një ditë. Your rights and responsibilities. Të drejtat tuaja dhe përgjegjësitë tuaja. The process of becoming a US citizen is called naturalization. Procesi I të bërit një qytetar I Shteteve Bashkuara të Amerikës quhet naturalization. As a permanent resident, you have the right to. Si një banor I përhershëm, ju keni të drejtën për. Live permanently anywhere in the United States. Të jetoni përherë në çdo vend të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Work in the United States. Të punoni në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Own property in the United States. Të zotëroni prona. Attend public school. Të ndiqni shkolla publike. Apply for a driver's license in your state or territory. Të aplikoni për licencë shoferi, pra për patent, në shtetin apo në territorin tuaj. Join certain branches of the US Armed Forces. Mund të bashkoheni me disa degë të veçanta të forcave të armatosura të Amerikës. Receive Social Security, Supplemental Security Income, and Medicare benefits if you're eligible. Të keni siguri në shoqëri,
të keni të ardhmëra të sigurta shtesë, të keni trajtim mjekësor, në qoftë se jeni të pranueshëm brenda rregullave të dhëna pra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Apply to become a US citizen once you are eligible. Të aplikoni për të bërë një qytetar amerikan pasi të jeni pranuar, pra sipas rregullave. Request visas for your spouse and unmarried children to live in the United States. Të bëni kërkesë për viza për ju dhe partnerin tuaj dhe fëmijët e pamartuar që të vinë dhe të jetojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra bashkimi familjar. Leave and return to the United States under certain conditions. Të largoheni dhe të riktheheni në Shtetet Bashkuara nën disa kushte të veçanta. As a permanent resident, you must. Si një banor i përhershëm, ju duhet, pra është e detyrueshme. Obey all federal, state and local laws. Duhet i bindeni të gjithë ligjeve federale, ligjeve shtetërore dhe ligjeve vendase. Pay federal, state and local income taxes. Duhet të paguani taksa federale, taksa shtetërore dhe taksa vendase. Register with the Selective Service, U.S. Armed Forces, if you are a male between the ages of 18 and 26. Duhet të regjistroheni në shërbimin përzgjedhës, pra në forcat e armatosura amerikane, në qoftë se jeni gjënia mashkull midis moshës 18 deri në 26. Maintain your immigration status. Duhet të mirëmbani statusin e emigrimit. Carry proof of your permanent resident status at all times. Duhet të keni gjithmonë prova të rezidencës tuaj të përhershme, pra të statusit të rezidencës tuaj të përhershme gjatë gjithë kohës. Change your address online or provide it in writing to the USCIS within 10 days of each time you move. Ndryshoni adresën online ose sigurojeni me të shkruajtur dhe dërgojeni USCIS brenda 10 ditëve sa herë që ju lëvizni ose ndryshoni adresë. Pra asnjëherë mos ndryshoni adresë pa vënë në dieni organizatën që është në fjalë, pra USCIS. What can you do? Çfarë mund të bëni? As a permanent resident, you have many rights and freedoms. Si një banor i përhershëm, keni shumë të drejta dhe shumë liri. In return, you have some responsibilities, por në kthim, keni disa përgjegjësi. One important responsibility is to get involved in your community. Një përgjegjësi shumë e rëndësishme është që të përfshiheni në komunitetin tuaj. You should also learn about American culture, history and government. Gjithashtu duhet mësoni për kulturën, historinë dhe qeverinë amerikane. You can do this by taking adult education classes and reading local newspapers. Gjithashtu mund ta bëni këtë gjë duke marrë klasa për edukim për të rritur, sikurse të lexoni gazetat vendase. Permanent residents are issued a valid permanent resident card, Form I-551, as proof of their legal status in the United States. Some people call this a green card. If you are immigrating to the United States and will be admitted as a permanent resident, you must pay the USCIS immigrant fee. You pay this fee online through USCIS electronic immigration system. Banorëve të përhershëm i sigurohet një kartë rezidenti e përhershme e vlefshme, pra formulari I-551, si provë e statusit të tyre ligjor në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Disa njerëz e quajnë gjithashtu dhe green card, karta jeshile, pra ne e njohim si green card. Në qoftë se ju keni emigruar në Shtetet Bashkuara, atëherë do të pranoni si një banor I përhershëm, por gjithashtu duhet të paguani edhe taksën e USCIS si emigrant. Ju duhet të paguani të taks online përmes sistemit elektronik të imigrimit dhe vini re që
Please note that you will not receive your permanent resident card until you have paid the USCIS emigrant fee. Vini re, pra që ju nuk keni për ta marrë kartën e banorit përhershëm derisa ju të keni paguar taksin e emigrantit. If you became a permanent resident by adjusting your status while you were in the United States, you pay only the form I-485, application to register permanent residence or adjust status, filing fee, and not the USCIS immigrant fee. Në qoftë se ju jeni bërë një banor i përhershëm duke rregulluar statusin tuaj ndërsa keni qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë ju paguani vetëm për formularin I-485, që është aplikimi për tu regjistruar në banimin e përhershëm ose statusi I rregullimit. Dhe këtu depozitoni pagesën për formularin I-485, jo për formularin I-551. If you are a permanent resident who is 18 years old or older, you must carry proof of your immigration status. Në qoftë se jeni një banor I përhershëm që është 18 vjeç ose më I madh në moshë, duhet të merrni me vete provat për statusin tuaj të imigrimit. You must show it to an immigration officer or law enforcement officer if asked for it. Dhe këto prova duhet ja tregoni oficerit të emigrimit ose oficerit të ligjit që ju ka kërkuar këtë dokument ose këtë dokumenta. Your permanent resident card can be valid for 10 years and you must renew it before it expires or if your name changes. Karta e rezidentit të përhershëm duhet jetë e vlefshme ose mund të jetë e vlefshme për 10 vite dhe ju duhet ta rinovoni atë para se të skadojë ose nëse keni ndryshim emri. To replace or renew your permanent resident card, you must file Form I-90, application to replace permanent resident card. Për të zëvendësuar ose për të rinovuar kartën e rezidentit përhershëm, ju duhet të aplikoni për formularin I-90, aplikimi për të zëvendësuar kartën e banorit përhershëm. There is a fee to file Form I-90. Ka një pagesë për të paguar, pra është një pagesë e detyrueshme për të plotësuar formularin I-90. If you are a conditional permanent resident, CR, through marriage or entrepreneurship, you were issued a 2-year card. Në qoftë se jeni një banor I përhershëm nën kushte, pra I kushtëzuar, që mund ta keni bërë këtë gjë përmes martesës ose një sipërmarrjeje, atëherë juve ju jepet një kartë 2 vjeçare. Do not use Form I-90 to apply for an extension or renewal of your status. Mos përdorni formularin I-90 për të aplikuar për një zgjatim ose rinovim të statusit tuaj. Instead, you must file for removal of your conditions before your card expires. Në vend të kësaj gjëje, ju duhet të depozitoni ose të aplikoni për heqjet e kushteve të kartës tuaj para se karta juaj të skadojë. Your permanent resident card shows that you are allowed to live and work in the United States. Karta juaj e banorit përhershëm tregon që ju lejoheni që të jetoni dhe të punoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. You can also use your permanent resident card to re-enter the United States after traveling abroad. Ju gjithashtu mund të përdorni këtë kartë për të rihyrë në Shtetet e Bashkuara pasi keni udhëtuar jashtë. If you are outside of the United States for more than 12 months, then you will need to show additional documentation to re-enter the country as a permanent resident. Nëse ju qëndroni jashtë Shteteve të Bashkuara për më shumë se 12 muaj, atëherë do t'ju duhet që të shfaqni ose të tregoni dokumenta shtesë për të rihyrë në Shtetin Amerikan si një banor I përhershëm. Maintaining your permanent resident status. Të mirëmbani
statusin e banorit të përhershëm. Once you have obtained permanent resident status, you will continue to be a permanent resident unless your status changes as provided under US immigration law. Njëherë pasi keni përftuar statusin e banorit të përhershëm, ju do të vazhdoni ta mbani këtë status të banorit përhershëm vetëm në qoftë se statusi juaj ndryshon nën ligjet e përcaktuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. One way you can lose your permanent resident status is by abandoning it. Një mënyrë që mund ta humbni këtë status është duke e braktisur atë. You abandon your permanent resident status by leaving the United States to live abroad permanently with the intent of giving up your permanent resident status. Ju e braktisni statusin e rezidentit duke u larguar nga Shtetet e Bashkuara për të jetuar jashtë në mënyrë të përhershme, me qëllimin e heqjes dorë nga statusi i banorit përhershëm. Your conduct will demonstrate your actual intent. Veprimi juaj do të demonstrojë qëllimin aktual. There are some things you can do to decrease the possibility that the US government will find that you have abandoned your status. Ka disa gjëra që mund të bëni për të paksuar mundësinë që qeveria amerikane mund të gjejë që ju e keni braktisur statusin. Do not leave the United States for an extended period of time unless the circumstances show that your trip is for a temporary purpose. For example, to attend school, take a temporary job, or care for a family member. Mos u largoni nga Shtetet e Bashkuara për një periudhë të shtrirë kohe, vetëm në qoftë se rrethanat tregojnë që udhëtimi juaj është për një qëllim të përkohshëm, për shembull, për të ndjekur shkollën ose për të marrë një punë të përkohshme, apo të kujdeseni për një antar familjeje. If you're absent for a year or longer, you cannot use your permanent resident card to enter the United States. Në qoftë se keni munguar për një vit ose më gjatë, ju nuk mund të përdorni kartën e banorit përhershëm për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. If something happens that delays your return, be prepared to explain the reason or the reasons for the delay. Në qoftë se diçka ndodh dhe ka shtyrje afati për kthimin tuaj, jini të përgatitur për të shpjeguar arsyen ose arsyet për këtë shtyrje afati. File federal and, if applicable, state and local income tax returns. Plotësoni formularet e taksave federale, shtetërore dhe vendase. Register with the Selective Service if you're a male between the ages of 18 and 26. Regjistroni pra me shërbimet selektive ose përzgjedhëse, ushtria pra, në qoftë se jeni një person i gjinis mashkull midis moshës 18 dhe 26. Give your new address to the USCIS within 10 days of each time you move. Jepini adresën tuaj të re USCIS brenda 10 ditëve sa herë që ju zhvendoseni me adresën. Safeguard important documents. Dokumente të rëndësishme të sigurisë. Keep important documents that you brought from your home country in a safe place. Mbajini dokumentat e rëndësishme që keni sjell nga vendi juaj në një vend të sigurt. Examples of important documents include a passport, birth certificate, marriage certificate, divorce certificate, diplomas showing that you have graduated from high school or college, and certificates that show that you have special training or skills. Pra, shembuj të dokumentave të rëndësishme janë pasaporta, certifikata e lindjes, e martesës, certifikata e divorcit, diploma që tregojnë se ju jeni diplomuar nga shkolla e mesme apo kolegji dhe certifikata që tregojnë që ju keni trajnime apo aftësi të veçanta. Keep your immigration status. Mbani statusin e imigrimit.
Some immigrants believe that they can live abroad and keep their permanent resident status as long as they return to the United States at least once a year. But this assumption is incorrect. Kujdes me këtë fjali. Disa imigrantë besojnë që mund të jetojnë jashtë shtetit dhe mund të mbajnë statusin e banorit të përhershëm në qoftë se ato rikthehen pra në SBA vetëm një herë në vit ose të paktën një herë në vit. Por ky hamendësim është jo i saktë. Travel to the United States once a year may not be sufficient to maintain your status. Të udhëtosh në SBA vetëm një herë në vit nuk mund të jetë ose mund të mos jetë e mjaftueshme për të mbajtur statusin tuaj. Permanent residents may travel outside the United States and temporary or brief travel usually does not affect your permanent resident status. Banorët e përhershëm mund të udhëtojnë jashtë Shtetit Bashkuara në kohë të përkohshme, pra përkohësisht ose me udhëtime të shkurtra dhe këto zakonisht nuk ndikojnë në statusin tuaj. If you leave the country for too long or indicate in another way that you do not intend to make the United States your permanent home, the US government may determine that you have abandoned your permanent resident status. Por në qoftë se ju largoheni nga shteti Amerikan për shumë kohë, ose tregoni që në një mënyrë apo një tjetër nuk keni qëllim për ta bërë Shtetet Bashkuar, për ta bërë Amerikën pra vendin tuaj të përhershëm, atëherë qeveria mund të vendosë që ju keni braktisur statusin e banorit të përhershëm. This can also occur if you take a trip that is between 6 months and a year. If there is evidence that you did not intend to make the United States your permanent home. Kjo gjithashtu mund të ndodhë edhe kur ju ndërmerrni një udhëtim që është midis 6 muajve apo një viti, ose kur ka prova që ju nuk keni qëllim për ta bërë Amerikën pra vendin tuaj të përhershëm. You can use permanent resident card as a travel document for returning to the United States if you have not been abroad for a year or more. Ju mund ta përdorni kartën tuaj të rezidentit si një dokument udhëtimi për të kthyer në Shtetet Bashkuara në qoftë se nuk keni qenë jashtë shtetit për më shumë se një vit, për një vit ose më shumë. If you think you will be out of the United States for more than 12 months, you should apply for a re-entry permit before leaving the country by filing Form I-131, Application for a Travel Document. Në qoftë se ju mendoni që do të jeni jashtë Shteteve Bashkuara të Amerikës për më shumë se 12 muaj, atëherë ju duhet të aplikoni për një leje rihyrjeje para se të largoheni nga shteti, duke depozituar formularin I-131, që është një formular aplikim për një dokument udhëtimi. You must pay a fee to file Form I-131. Duhet të bëni një pagesë për të depozituar formularin I-131. A re-entry permit is valid for up to 2 years. Një leje rihyrëse është e vlefshme deri në 2 vite. At a port of entry, you may show the re-entry permit instead of a visa or permanent resident card. Në një pikë hyrëse ju mund të tregoni dokumentin e rihyrjes në vend që tregoni vizën ose kartën e banorit përhershëm. Having a re-entry permit does not guarantee that you will be admitted to the United States when you return, but it can make it easier to show that you are returning from a temporary visit abroad. Duke pasur një leje rihyrëse, nuk garanton që ju do të pranoheni në Shtetet e Bashkuara kur të ktheheni, por ama mund ta bëjë më të lehtë për të treguar që ju po riktheheni nga një vizitë e përkohshme jashtë shtetit. You should also be aware that regardless of whether you might have abandoned your permanent resident status,
You are subject to a full immigration inspection as an applicant for admission anytime you have been abroad for at least 181 days or in other situation specified in immigration law. Gjithashtu do t'jeni të vetëdijshëm që pavarësisht gjithçkaje mund edhe t'jeni subjekt i një inspektimi të plotë të zyrës së imigrimit që mund të çojë deri në heqje të drejtës tuaj, pra për kartën e banorit përhershëm nëse keni qenë për më shumë se 181 ditë jashtë. Pra kemi dhe specifikime të tjera. File tax returns. Depozitoni formularet e taksave. As a permanent resident, you must file income tax returns and report your income to the Internal Revenue Service, IRS, as well as to your state, city, or local tax department if required. Si një banor i SBA-s, ju duhet të depozitoni të dokumentacionin e taksave dhe të raportoni për të ardhurat e brendshme, pra në shërbimin Internal Revenue Service, që është shërbimi i të ardhurave të brendshme, IRS, sikurse të depozitoni në shtetin, qytetin apo në departamentin e taksave vendore, në qoftë se ju kërkohet. If you do not file income tax returns while living outside of the United States for any length of time, or if you say that you are a non-immigrant on your tax returns, the US government may decide that you have given up your permanent resident status. Në qoftë se ju nuk depozitoni formularet e taksave kur jetoni jashtë Amerikës për gjatësi të caktuara kohe, ose në qoftë se gënjeni dhe thoni që nuk jeni emigrant në formularet e taksave, atëherë qeveria amerikane mund të vendosë që ju keni hequr dorë nga statusi i banorit përhershëm. Prandaj keni kujdes, mos thoni gjërat pa vërteta. Register with Selective Service. Regjistroni me shërbimin përzgjedhës. All men between the ages of 18 and 26 years old must register with the Selective Service. Të gjithë meshkujt midis moshës 18 dhe 26 duhet të regjistrohen në shërbimin përzgjedhës. Males who obtained their immigrant visa or adjusted their status at that age may have automatically been registered with the Selective Service. Pra meshkujt që kanë përftuar këtë status imigrimi ose kanë rregulluar pra statusin e tyre në këtë moshë, në mënyrë automatike janë regjistruar me shërbimin përzgjedhës. If so, you should have received information in the mail stating that you are registered. Nëse është kështu, atëherë ju kanë ardhur informacione në post, pra duke pohuar që jeni të regjistruar. If you are unsure if you are registered, speak with someone from the Selective Service who can check your record. Në qoftë se nuk jeni të sigurt për këtë gjë, flisni me dikë nga shërbimi përzgjedhës dhe ata mund ta kontrollojnë, pra mund të kontrollojnë të dhënat tuaja. When you register, you tell the government that you are available to serve in the US Armed Forces. Kur regjistroni, i tregoni qeverisë tuaj që ju jeni të gatshëm për të shërbyer në forcat e armatosura amerikane. The United States does not have a military draft now, but men between the ages of 18 and 26 are still required to register. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë një plan ushtarak tani, por meshkujt midis moshës 18 dhe 26 akoma pra vazhdojnë të kërkojnë për regjistrim. Vazhdojnë të kërkohen për regjistrim. Unless they want to, permanent residents and US citizens do not have to serve in the armed forces. Vetëm në qoftë se nuk duan, banorët e përhershëm dhe qytetarët amerikan nuk kanë pse të shërbejnë në forcat e armatosura. Give your new address to USCIS. Jepini adresën tuaj të re USCIS. You must notify USCIS if you change your address. Duhet patjetër të lajmëroni USCIS-ën në qoftë se ju ndryshoni adresën tuaj. File form AR11. Depozitoni formularin ose plotësoni formularin AR11 kur keni ndryshim adrese. Change of address, pra ndryshim adrese, within 10 days of your relocation, brenda 10 ditëve
të ripozicionimit tuaj ose ndryshimit të vendodhjes tuaj. If you are a conditional permanent resident, në qoftë se jeni një banor nën kushte, pra i kushtëzuar, conditional do thotë i kushtëzuar. You may be in the United States as a conditional permanent resident, CR. Ju mund të jeni në Shtetet e Bashkuara si një banor i kushtëzuar. You are a CR if you were married for less than 2 years to your US citizen or permanent resident spouse on the day your permanent resident status was granted. Ju mund të jeni një banor i kushtëzuar në qoftë se jeni martuar për më pak se 2 vite me një qytetar amerikan, nga dita që është dhënë pra statusi i banorit përhershëm. If you have children, they also may be CRs. Në qoftë se keni fëmijë, ata gjithashtu mund të jenë banor të kushtëzuar. See Form I-751, Petition to remove the conditions on residence, for instructions on the filing process for children. Në qoftë se keni fëmijë, ata gjithashtu mund të jenë banor të kushtëzuar pra. Shikoni formularin I-751, që është peticion për të hequr kushtet e rezidencës për udhëzime të mëtejshme, sikurse dhe për plotësimin e dokumentave për heqjen e kushtëzimeve për fëmijët. Some immigrant investors are also CRs. Disa investitor imigrant gjithashtu quhen banor të kushtëzuar. A CR has the same rights and responsibilities as a permanent resident. Një banor i kushtëzuar ka të njëjtat të drejta dhe përgjegjësi si një banor i përhershëm. Conditional permanent residents must file Form I-751 and immigrant investors must file Form I-829. Petition by entrepreneur to remove conditions within 2 years of the date they were granted conditional permanent resident status. Pra, një banor i kushtëzuar ka të njëjtat të drejta dhe përgjegjësi si një banor i përhershëm. Banorët e kushtëzuar duhet të depozitojnë formularin I-751 dhe imigrantët investitor duhet të depozitojnë formularin I-829, që do thotë peticion për të hequr kushtet e sipërmarrjes brenda 2 viteve nga dita që është dhënë statusi i banorit të përhershëm. This date is usually the expiration date of your permanent resident card. Dhe kjo datë është po e themi data e skadencës së kartës së përhershme. You should file these forms within the 90-day period prior to the 2-year anniversary of when you got your conditional permanent residence. If you do not do this, you could lose your immigration status. Ju duhet t'i depozitoni këtë formular brenda 90 ditëve. Filling Form I-751 with your husband or wife. Të plotësoni formularin I-751 me bashkëshortin ose bashkëshortin tuaj. If you are a CR and you immigrated based on your marriage to a US citizen or permanent resident, then you and your spouse might file Form I-751 together so that you can remove the conditions on your permanent resident status. Në qoftë se ju jeni një banor I kushtëzuar dhe keni emigruar bazuar tek martesa me një qytetar amerikan ose me një qytetar që ka statusin e banorit përhershëm, atëherë të dy ju dhe bashkëshorti apo bashkëshortja duhet të plotësoni formularin I-751 së bashku në mënyrë që mund të hiqni kushtëzimet në statusin tuaj të përhershëm. Sometimes you do not have to file Form I-751 with your husband or wife, por ndonjëherë ju nuk keni pse të depozitoni këtë formular ose pse ta plotësoni këtë formular me bashkëshortin ose bashkëshorten. If you are no longer married to your spouse or if your spouse abused you, you can file Form I-751 by yourself. Në qoftë se nuk jeni më I martuar, ose në qoftë se partneri juaj ju ka abuzuar,
atëherë ju mund ta plotësoni vetë këtë formular. You can also file Form I-751 by yourself if deportation from the United States would result in extreme hardship. Ju gjithashtu mund ta plotësoni vetë këtë formular në qoftë se procesi i deportimit nga Shtetet e Bashkuara do të rezultojë jashtëzakonisht i vështirë. If you are not applying with your spouse, you can file Form I-751 at any time after you become a CR. Në qoftë se ju nuk aplikoni me partnerin tuaj, atëherë ju mund ta plotësoni këtë formular në çdo moment pasi ju të bëni një CR, një conditional resident, pra banor i kushtëzuar. Filling USCIS forms I-751 and I-829. Të plotësosh formularët e USCIS I-751 dhe I-829. Who? Pra kush I plotëson këto? Conditional permanent resident, pra banorët e kushtëzuar. Why? Conditional permanent resident status expires 2 years after the date you become a CR. Pra arsyeja pse plotësohet ky formular ose këtë formular. Statusi I banorit të përhershëm të kushtëzuar skadon 2 vite pas datës që ju u bët banori kushtëzuar, pra CR. When? Kur? Conditional permanent resident filing together with his or her spouse must file Form I-751. Residentët e përhershëm të kushtëzuar duhet të depozitojnë ose të plotësojnë formularin së bashku me partnerin e tyre dhe të plotësojnë formularin I-751. Immigrant investors must file Form I-829, ndërsa emigrantët investitor duhet të plotësojnë formularin I-829. Both of these forms must be filed within the 90 days before conditional permanent resident status expires. Të dy këto formulare duhet të depozitohen, pra të plotësohen dhe depozitohen 90 ditë para se statusi I banorit të përhershëm të kushtëzuar të skadojë. The expiration date is on your permanent resident card. Dhe data e skadencës është e shfaqur pra në kartën tuaj të rezidencës. If you file Form I-751 or Form I-829 on time, USCIS will usually send you a notice extending your CR status for up to 12 months. During this time, USCIS will review your application. Në qoftë se ju depozitoni formularin I-751 ose formularin I-829 në kohën e duhur, USCIS zakonisht ju dërgon një lajmërim që ju lajmëron pra për zgjatjen e statusit tuaj, pra CR ose resident, conditional resident, deri në 12 muaj. Pra ju tregon për zgjatjen e statusit deri në 12 muaj dhe gjatë kësaj kohe bëhet rishikimi I aplikimit tuaj. Finding legal assistance. Të gjesh asistent ligjore. If you need help with an immigration issue, you can use the services of a licensed immigration lawyer. Në qoftë se ju duhet ndihmë me një çështje imigrimi, atëherë mund kërkoni për shërbimet e një avokati të licencuar të imigrimit. Some states certify specialists in immigration law. Disa shtete certifikojnë specialist në ligjet e imigrimit. These attorneys have passed tests to prove that they have special knowledge about immigration law. Dhe këta avokat kanë kaluar disa teste të ndryshme për të provuar që ato kanë njohuri të veçanta në lidhje me ligjet e imigrimit. If you need legal help on an immigration issue, but you do not have enough money to hire a lawyer, there are some low-cost or free assistant options. Në qoftë se ju duhet ndihmë ligjore në një çështje imigrimi, ose në qoftë se nuk keni parat mjaftueshme për të marrë një avokat, atëherë ka opsione me kosto të ulët ose asistencë pa pagesë. Consider asking for assistance from one of the following places. Konsideroni ose merrni në konsiderat të kërkoni për asistencë në një nga këto vende të mëposhtme.
A recognized organization, një organizat e njohur nga shteti. Organizations that are recognized by the Board of Immigration Appeals, BIA, organizata që janë të njohura nga Bordi i Apelimeve të Imigrimit, BIA. For an organization to be recognized, it must have enough knowledge and experience to provide services to immigrants. Për një organizat që të njihet nga shteti, duhet të ketë njohuri të mjaftueshme dhe eksperiencë gjithashtu për të siguruar shërbime imigrantëve. A recognized organization can charge or accept only very small fees for those services. Pra një organizatë e tillë mund të kërkoj ose të pranoj vetëm pagesa shumë të vogla për këto shërbime. An accredited representative, një përfaqësues i akredituar. People who are connected to BIA recognized organizations. Edhe këta janë njerëz të cilët janë të lidhur me organizatat e BIA-s. These representatives can charge or accept only very small fees for their services. Këta përfaqësues mund të pranojnë vetëm paga shumë të vogla për shërbimet e tyre. A qualified representative. Ju gjithashtu mund të kërkoni për asistencë ligjore tek një përfaqësues i kualifikuar. People who will provide free services. Njerëz të cilët mund t'ju sigurojnë juve shërbime pa pagesë. These representatives must know about immigration law and the rules of practice in court. Këta përfaqësues duhet të dinë për ligjet e imigrimit dhe për rregullat e praktikës në sallën e gjyqit. Law school students and graduates and people with good moral character who have a personal or professional affiliation with you, relative, neighbor, clergy, co-worker or friend, are all examples of qualified representatives. Pra, studentët e shkollës së ligjit, të diplomuarit, njerëz me karakter apo me moral të mirë, njerëz profesionist që kanë lidhje me ju, për shembull mund të jenë të afërm, mund të jenë komshi, mund të jenë bashkëpunëtor apo miq tuaj, janë të gjithë shembujt e këtyre përfaqësuesve të kualifikuar. Free legal service providers, asistent të shërbimit ligjor pa pagesë. The Department of Justice has a list of recognized free legal service providers for people who are in immigration proceedings. Pra, Departamenti i Drejtësisë ka një listë me siguruesit ose me asistentët ligjor pa pagesë që janë të afirmuar, pra, që janë njerëz të cilët janë në procedurat ose janë të marrë me procedurat e emigrimit. This is a list of attorneys and organizations that may be willing to represent immigrants in proceedings before migration courts. Dhe këtu është një listë e atyre avokatëve apo atyre organizatave që janë të gatshëm ose kanë shfaqur vullnetin për të përfaqësuar emigrantët në procesin e tyre të emigrimit. The attorneys and organizations on this list have agreed to help immigrants pro bono or free of charge only in immigration proceedings. Dhe avokatët apo organizatat e kësaj liste janë pajtuar që të ndihmojnë emigrantët pa pagesë, pra free of charge, vetëm në procesin e imigrimit. Some of them may not be able to help you with non-court related matters such as visa, petitions or naturalization. Dhe disa prej këtyre nuk mund të jenë në gjendje t'ju ndihmojnë me çështjet që janë jashtë kësaj natyre, si për shembull peticionet e vizave ose procesin e naturalizimit. Pro bono program. Local lists of recognized pro bono organizations and their representatives are usually available at each local USCIS office. Një listë me këto individ apo me këto organizata dhe përfaqësuesit e tyre pra janë të mundshme në çdo zyrë USCIS-je. Beware of immigration fraud. Kini kujdes nga mashtrimet të mundshme. Many immigration practitioners are well qualified and honest, and they can provide good services to immigrants. However, there are some people who take advantage of immigrants. Shumë
praktikues të ligjit pra për emigrantët janë të mirë kualifikuar dhe të ndershëm dhe ato mund të shërbejnë me shërbime mjaft të mira, pra mund të sigurojnë shërbime mjaft të mira ndaj emigrantëve. Megjithatë ka edhe njerëz të cilët përfitojnë nga emigrantët ose përfitojnë nga situata. Before you decide to get help with immigration matters and before you pay any money, you should do research so you can make the right decision about what kind of legal help you need. Para se të vendosni që ju duhet ndihmë me çështjet e emigrimit dhe para se të paguani para, ju gjithashtu duhet të bëni kërkime në mënyrë që të merrni vendimet e duhura për llojin ligjor të ndihmës që ju duhet. Protect yourself from becoming a victim of immigration fraud. Mbroni veten tuaj që të mos bëheni viktimë e një mashtrimi emigrimi. Important things to remember. Gjëra të rëndësishme për të mbajtur mend. No private organization or person offering help with immigration issues has a special connection with USCIS. Gjëra të rëndësishme për të mbajtur mend pra. Asnjë organizatë private ose asnjë person privat që ofron ndihmë me çështjet e emigrimit nuk ka një lidhje të veçantë me USCIS-n. Ask questions of people who make promises that sound too good to be true or who claim to have a special relationship with USCIS. Bëjni pyetje njerëzve të cilët premtojnë gjëra që janë shumë të mira për të qenë të vërteta ose që pohojnë se kanë një lidhje të veçantë me USCIS-n. Do not trust people who guarantee results or faster processing. Mos e zini bes njerëzve të cilët garantojnë për rezultate ose për proces më të shpejt. If you are not eligible for an immigration benefit, using an immigration lawyer or consultant will not change that fact. Në qoftë se ju nuk jeni të pranueshëm për të përfituar statusin e emigrantit duke përdorur një avokat emigrimi apo një konsulent, një këshilltar pra ligjor, nuk do të ndryshojë këtë fakt. If you use an immigration consultant or lawyer, get a written contract. Në qoftë se ju merrni ndihmën apo shërbimin e një avokati apo këshilltari emigrimi, merrni një kontratë të shkruar. The contract should be in both English and in your native language, if English is not your native language. Pra kontrata duhet jetë në të dyja gjuhët, edhe në anglisht edhe në gjuhën vendase. The contract should list all services that will be provided to you and how much they will cost. Ask for references before you sign the contract. Pra kontrata duhet ketë një listë të gjitha shërbimeve që do t'ju sigurohen ju dhe kostot, pra sa do të kushtoj secili shërbim. Kërkoni për referenca para se të firmosni kontratën. Try to avoid paying cash for services. Përpiquni që të shmangni pagesën cash për shërbimet e marra. Make sure you get a receipt for your payment. Be sure to keep your original documents. Pra, sigurohuni që të merrni një faturë për pagesat tuaja. Sigurohuni që të mbani dokumentat origjinale. Never sign a blank form or application. Asnjëherë mos firmosni një formular bosh. Make sure you understand what you're signing. Sigurohuni që të kuptoni se çfarë jeni duke firmosur. Consequences of criminal behavior for permanent residents. Pasojat e një sjellje kriminale për banorët e përhershëm. Permanent residents in the United States must obey all laws. If you are a permanent resident and engage or you are convicted of a crime in the United States, you could have serious problems. Banorët e përhershëm në Shtetet Bashkuara duhet i bindin të gjitha ligjeve. Në qoftë se jeni një banor i përhershëm dhe ju përfshiheni ose dënoheni për një krim në Shtetet Bashkuara, atëherë ju mund të keni probleme shumë serioze. You could be removed from the country, refused re-entry into the United States if you leave the country, and lose your permanent resident status, and in certain circumstances use your eligibility for US citizenship. Ju mund të hiqeni nga Shtetet Bashkuara. Mund t'ju refuzohet e drejta për të rihyrë në Shtetet Bashkuara, në qoftë se largoheni nga vendi.
mund të humbni statusin e rezidentit dhe në rrethanat caktuara mund të humbni pranueshmërinë për të bërë qytetar amerikan. There are also serious consequences for you as a permanent resident if you. Ka gjithashtu pasoja shumë serioze për ju si një banor I përhershëm në qoftë se lie to get immigration benefits for yourself or someone else. Pra ka pasoja shumë serioze në qoftë se gënjeni për të pasur përfitime imigracioni për vete ose për dikë tjetër. Say you are a US citizen if you are not. Ka pasoja të rënda në qoftë se thoni që jeni banor I Shteteve Bashkuara, por në fakt ju nuk jeni. Vote in a federal election or in a state or local election open only to the US citizens. Ka pasoja të rënda në qoftë se votoni në zgjedhje federale, shtetërore ose lokale, që janë zgjedhje të hapura vetëm për qytetarët e Amerikës. Are a habitual drunkard or someone who is drunk or uses illegal drugs most of the time. Ka pasoja të rënda në qoftë se keni po e themi zakonet të pirit ose je dikush që konsumon shumë alkool ose substanca të paligjshme si drogra pra shumicën e kohës. Are married to more than one person at the same time. Ka pasoja të rënda në qoftë se jeni I martuar me më shumë se një person në të njëjtën kohë. Fail to support your family or to pay child or spousal support or as ordered. Ka pasoja të rënda në qoftë se nuk mbështesni ose nuk suportoni familjen tuaj për të paguar suportin ose mbështetin ndaj fëmijës ose ndaj partnerit ashtu sikur se është urdhëruar. Are arrested for domestic violence. Në qoftë se arrestoheni, pra ka pasoja të rënda në qoftë se jeni arrestuar për dhunë shtëpiake po e themi. Domestic violence is when someone assaults or harasses a family member, which includes violating a protection order. Pra domestic violence do thot kur dikush sulmon ose ngacmon një pjesëtar familjeje që përfshin edhe thyrjen e një urdhri mbrojtjeje. Lie or present fake documents to get public benefits or defraud any government agency. Pra ka pasoja të rënda në qoftë se gënjeni dhe prezantoni dokumente false për të përfituar pra benefite publike ose të mashtroni ndonjë agjenci qeveritare. Fail to file tax returns when required. Ka pasoja të rënda në qoftë se nuk plotësoni dokumentacionin e taksave. Willfully fail to register for the selective service if you are a male between the ages of 18 and 26. Pra, në qoftë se nuk regjistroheni në mënyrë të vullnetshme për shërbimin selektiv, qoftë se jeni një gjinia mashkullore midis moshës 18 dhe 26. Help someone else who is not a citizen, a US citizen or national to enter the United States illegally even if that person is a close relative and you are not paid. Ka pasoja të rënda në qoftë se ndihmoni dikë tjetër që nuk është qytetar amerikan, që të hyjë në Shtetet e Bashkuara në mënyrë të paligjshme, madje edhe nëse ai person është I afërmi juaj ose edhe sikur nuk jeni të paguar prej tij. If you have committed or have been convicted of a crime, you should consult with a reputable immigration lawyer or community-based organization that provides legal service to immigrants before you apply for another immigration benefit. Në qoftë se keni kryer ose jeni dënuar për një krim, atëherë duhet të konsultoheni me një avokat të njohur, pra të mirë njohur imigrimi, ose me ndonjë komunitet apo organizatë që përfton pra shërbime ligjore për imigrantët para se të aplikoni për një benefit tjetër emigracion, si të merrni një social security number. As a permanent resident, you are eligible for a social security number, which is a number assigned to you by the US government. Si një banor I përhershëm, ju tashmë jeni pranuar për një numër shoqëror ose një numër sigurime shoqërore, I cili është një numër që ju caktohet juve nga Shtetet e Bashkuara, pra nga qeveria. It helps the government keep track of your earnings and the benefits you can receive. Ai numër ndihmon qeverinë për të mbajtur të dhëna për fitimet dhe përfitimet që ju mund të merrni. Your social security number is also used by financial institutions and other agencies such as schools to identify you. Numri juaj I sigurimeve shoqërore
Gjithashtu përdoret edhe nga institucionet financiare dhe agjensitë të tjera, si për shembull shkollat, për t'ju identifikuar. You may be asked for your social security number when you rent an apartment or buy a home. Juve për shembull mund t'ju kërkohet numri i sigurimeve shoqërore kur ju merrni me qira një apartament ose kur bleni një shtëpi. Social Security is a US government program that provides benefits for certain retired workers and their families, certain disabled workers and their families, and certain family members of deceased workers. The government department in charge of the Social Security is called the Social Security Administration, SSA. Pra, Social Security, sigurimet shoqërore, është një program qeveritar amerikan që siguron përfitime për disa punëtor të dalë në pension dhe familjet e tyre, për punëtor me aftësitë kufizuara dhe familjet e tyre, për antar familjesh të punëtorëve të rënë, pra të vdekur gjatë punës. The government department in charge of Social Security is called the Social Security Administration, SSA. Departamenti i qeverisë në detyrë për mbarvajtjen e këtij sistemi, pra quhet ndryshe Social Security Administration ose SSA. If you do not speak English, në qoftë se ju nuk flisni anglisht, the Social Security Office can provide an interpreter free of charge to help you apply for a Social Security number. When you call the Social Security Office, tell the person who answers the phone that you do not speak English. They will find an interpreter to help. You can also get assistance from an interpreter when you visit the Social Security Office. Pra, zyra e sigurimeve shoqërore mund t'ju sigurojë ju një përkthyes pa pagesë që t'ju ndihmojë ju që të aplikoni për një numër sigurime shoqërore. Kur ju telefononi zyrën e sigurimeve shoqërore, tregojeni personit i cili përgjigjet në telefon që ju nuk flisni anglisht. Ata do të gjejnë një përkthyes për t'ju ndihmuar. Ju gjithashtu mund të merrni asistencë nga një përkthyes kur vizitoni zyrën e sigurimeve shoqërore. You do not need to fill out an application or go to a Social Security office to get a Social Security number if all the following conditions apply to you. Ju nuk keni nevojë që të plotësoni një formular për të marrë një numër sigurimi shoqërore apo të shkoni në zyra të sigurimeve shoqërore, në qoftë se të gjithë kushtet e mëposhme ju përshtaten ju. You asked for a Social Security number or card when you applied for an immigrant visa. Pra nuk mund të bëni kërkesë për numër sigurimi shoqërore nëse keni kërkuar për një vizë emigranti, nëse keni aplikuar për një vizë emigranti. You were 18 years old or older when you came to the United States. Nuk ka nevojë të aplikoni për numër sigurimesh shoqërore nëse jeni 18 vjeç ose edhe më i madh në moshë kur erdhët në Shtetet Bashkuara të Amerikës. In this situation, the Department of State and Homeland Security send the requirement information to assign you a Social Security number to the Social Security Administration. Në këtë rast, pra, Departamenti i Shtetit i Sigurisë pra ka dërguar informacionet tek zyra e sigurimeve shoqërore, pra tek administrata SSA. The SSA will assign you a Social Security number and mail you your Social Security card to the same US mailing address where USCIS send your permanent resident card. Administrata SSA do t'ju caktoj juve një numër sigurime shoqërore dhe do t'ju dërgoj me post tek e njëjta adresë ku ju keni dërguar pra USCIS. Aty ku ju ka dërguar USCIS kartën jeshile. You should get your Social Security card within 3 weeks after you arrive in the United States. Ju do të merrni kartën e sigurimeve shoqërore brenda 3 javëve pasi të keni mbërritur në Shtetet Bashkuara të Amerikës. If you do not receive your card within 3 weeks after arriving in the United States, contact the SSA immediately. Në qoftë se nuk merrni kartën brenda 3 javëve pasi keni mbërritur në Shtetet Bashkuara, kontaktoni SSA menjëherë. Also contact the SSA if you change your mailing address after you arrive, but before you receive your Social Security card. Gjithashtu, kontaktoni SSA në qoftë se ju ndryshoni adresën tuaj postare
pasi keni mbërritur, por para se të merrni numrin e sigurimeve shoqërore. You must go to a social security office to get a social security number if any of the following conditions apply to you. Ju duhet të shkoni në një zyrë sigurime shoqërore për të marrë një numër sigurime shoqërore nëse një nga kushtet më poshtme ju përshtaten ju. A social security representative will help you apply for a social security number. Bring the following documents with you when you go to the social security office to apply. Pra, një përfaqësues i sigurimeve shoqërore do t'ju ndihmojë ju të aplikoni për një numër sigurime shoqërore. Merrni me vete dokumentet e mëposhtme për të shkuar tek zyra e sigurimeve shoqërore për të aplikuar. A birth certificate or other documents such as your passport showing when and where you were born. Një certifikat lindjeje ose një dokument tjetër si për shembull një pasaport që tregon kur dhe ku keni lindur. A document showing your immigration status, including your permission to work in the United States. This can be your permanent resident card or passport with an immigration stamp or visa label. Një dokument që tregon statusin tuaj të imigrimit që përfshin dhe lejen për të punuar në Shtetet Bashkuara. Kjo mund të jetë edhe karta juaj jeshile ose pasaporta me një vul imigrimi apo me një etiket vize. The SSA will send your social security number to you in the mail. You should receive your social security card about 2 weeks after the SSA has all documents needed for your application. If SSA needs to verify any of your documents, it may take longer to receive your social security number. Pra, SSA do t'ju dërgoj numrin e sigurimeve shoqërore nëpërmjet postës. Ju do ta merrni kartën e sigurimeve shoqërore 2 javë pasi SSA ka të gjitha dokumentet që i nevojiten për aplikimin tuaj. Nëse SSA ka nevojë të verifikojë disa prej dokumenteve tuaja ose ndonjë për dokumenteve tuaja, koha mund të jetë disi më e gjatë për të marrë numrin e sigurimeve shoqërore. Applying for a job. Shumica e punëdhënësve do t'ju kërkojnë që të plotësoni një formular aplikimi pune. This is a form with questions about your address, education and past work experience. Ky është një formular me pyetje për adresën, edukimin dhe eksperiencat e kaluara të punës. It may also ask for information about people you have worked with in the past who can recommend you. Gjithashtu mund të përmbajë pyetje për informacion rreth njerëzve me të cilët ju keni punuar në të kaluarën që mund t'ju rekomandojnë juve. These people are called references and the employer may want to call them to ask questions about you. Këta njerëz quhen referenca dhe punëdhënësi mund t'i telefonojë ata për të bërë pyetje rreth jush. A good resume, një rezume e mirë, një CV e mirë. Has your name, address, phone number and email address. Ka emrin, adresën, numrin e telefonit dhe adresën e emailit. List your past jobs and include dates worked. Listoni punët e kaluara dhe përfshini në to datat e punës që ju keni punuar. Shows your level of education. Rezumea juaj tregon nivelet tuaja të edukimit. Shows any special skills you have. Tregon aftësi të veçanta që ju keni. It is easy to read and has no mistakes. Rezumea juaj është e lehtë për të lexuar dhe nuk ka gabime, pra nuk duhet të ketë gabime. Check with local community service agencies to see if they can help you write a good resume. Private businesses can help you with this too, but they may want charge a fee. Kontrolloni shërbimet komunitare të agjensive të ndryshme nëse ju ndihmojnë juve për të shkruar një rezume të mirë. Bizneset private gjithashtu mund t'ju ndihmojnë me këtë gjë, por ama mund t'ju taksojnë një pagesë të caktuar. What are benefits? Cilat janë përfitimet? In addition to pay, some employers provide extra employment benefits. Benefits may include: në shtesë të pagesës, disa punëdhënës mund të sigurojnë pra disa benefite ekstra për të punësuarit e tyre. Dhe këto benefite mund të jenë medical care, kujdesi mjekësor, dental care, kujdesi dentar, eye care, kujdesi për syt, life insurance, sigurimi jetës, a retirement plan, një plan pensioni,
Employers may pay some or all the costs of these benefits. Punëdhënësit mund të paguajnë një pjesë ose të gjithë kostot e këtyre benefiteve. If you're offered a job, ask which benefits the employer provides to employees. Në qoftë se juve ju ofrohet një punë e caktuar, pyetini për benefitet punëdhënësit tuaj. The job interview, intervista e punës. Employers may want to meet with you to talk about the job. They will ask about your past work and your skills. Punëdhënësit mund të kërkojnë të takohen me ju për punën e caktuar. Ata do t'ju pyesin juve për punët tuaja të kaluara dhe aftësitë tuaja. To help prepare for the interview, you can practice answering questions about your past work and your skills with a friend or family member. Për të ndihmuar përgatitjen e intervistës së punës, ju mund të praktikoni duke i përgjigjur pyetjeve për punën e kaluar dhe për aftësitë tuaja, duke bërë praktik me një shok apo me një pjesëtar familjeje. You can also ask questions to the employer at the end of the interview. Gjithashtu edhe ju mund të bëni pyetje punëdhënësit tuaj në fund të intervistës. This is a good chance to learn more about the job. Dhe ky është një shans i mirë për të mësuar akoma më tepër për pozicionin e punës. You may want to ask. Ju mund të doni të pyesni. How would you describe a typical day in this position? Si mund të përshkruani ju një ditë tipike në këtë pozicion pune? How would I be trained or introduced to the job? Si mund të trajnohem unë ose si do të më prezantohet mua puna? Where does the job fit into the organization? Ku përshtatet ose ku hyn kjo punë në organizat? How would you describe the work environment? Si do ta përshkruanit ju mjedisin e punës? What do you consider the positive aspects and challenging aspects of this position? Si konsideroni ju aspektet pozitive dhe aspektet sfiduese të këtij pozicioni? During the interview, an employer can ask you many questions, but employers are not allowed to ask certain questions. Gjatë një interviste, punëdhënësi mund t'ju bëjë shumë pyetje, por punëdhënësi nuk lejohet të bëjë disa pyetje të caktuara. No one should ask you questions about your race, color, family status, religion, national origin, age, or any disability you may have. Askush nuk mund të bëj pyetje për racën, ngjyrën, statusin familjar, fen, origjinën kombëtare, moshën ose aftësi fizike të kufizuar. Transportation, transportimi, pra transporti. There are many ways to travel in the United States. Many cities have different forms of public transportation such as buses, trains, or streetcars. Anyone can ride public transportation for a small fee. In some places, you can buy a card to use for several trips on trains or buses. You can also pay for each trip separately. Taxicabs or taxis are cars with drivers who take you where you want to go for a fee. Taxis are more expensive than public transportation. Pra ka shumë mënyra për të udhëtuar në Shtetet e Bashkuara. Shumë qytete kanë forma të ndryshme të transportit publik si autobusët, trenat apo makinat e rrugës, pra taksit. Çdo kush mund të transportohet pra nga transporti publik për një pagesë të vogël. Në disa vende ju mund të bleni edhe një kartë për disa udhëtime të ndryshme nëpër trena apo autobus. Ju gjithashtu mund paguani për çdo udhëtim të veçantë. Taksit janë makina me shofer që ju mund t'ju çojnë atje ku ju doni për një pagesë të caktuar. Por taksit janë më të shtrenjta se sa transporti publik. Getting a driver's license. Të merrni një licencë shoferi ose patent. It is against the law to drive without a driver's license. You must apply for and get a driver's license if you want to drive. You get your driver's license in the state where you live. Është e jashtëligjshme ose kundra ligjit që të ngisni makinën pa patent. Ju duhet të aplikoni dhe të merrni një patent në qoftë se doni të ngisni makinën. Ju mund të merrni patentën në shtetin ku ju jetoni. 10 tips for driving safely in the United States.
10 këshilla për t'i dhënë makinës të sigurt në Shtetet e Bashkuara. Drive on the right-hand side of the road. Ngisni makinën në anën e djathtë të rrugës. Always have your driver's license, registration and insurance card with you. Gjithmonë keni me vete patentën, regjistrimin dhe kartën e sigurimeve. Always wear your seatbelt. Gjithmonë mbani të vënë rripin e sigurimit. Use proper seatbelts and car safety seats for children. Përdorni rrip sigurimi të mirë dhe mbani sendilje apo stafat për fëmijët. Use your car signals to show if you're turning left or right. Përdorni sinjalet e makinës për të treguar që po ktheheni majtas ose djathtas. Obey all traffic laws and signals. Bindjuni të gjithë ligjeve të trafikut dhe sinjaleve të trafikut. Pull over to the side of the road if an emergency vehicle such as police car, fire truck or ambulance needs to pass you. Hapni krahun anash rrugës në qoftë se një mjet i emergjencës, si për shembull makinë policie, makinë zjarrfiksje apo ambulancë, ka nevojë që t'ju kaloj juve. Do not pass a school bus when its red lights are flashing. Mos e kaloni një autobus shkolle në qoftë se dritët e tij janë duke pulsuar, dritët e kuqe janë duke pulsuar. Do not drive if you have been drinking or taking drugs. Mos ngisni makinën nëse keni pirë ose nëse keni marrë drogë. Slow down and be very careful when driving in fog, ice, rain or snow. Ngadalsoni dhe jini shumë të kujdesshëm kur ngisni makinën në mjegull, në akull, në shi apo në dëbor. A driver's license is used for identification in the United States. It is a good idea to get one, even if you do not own or regularly drive a car. Një patent është një mjet identifikimi në Shtetet e Bashkuara dhe është një ide e mirë për të marrë një patent edhe nëse nuk e zotroni një makinë ose nëse nuk e ngisni një makinë rregullisht. Hitchhiking is not common in the United States. In many places it is illegal. For safety reasons, do not hitchhike and do not give rides to hitchhikers. Pra, autostopi nuk është diçka e zakonshme në SBA. Në shumë vende kjo gjë është e paligjshme. Për arsye sigurie, mos bëni autostop dhe mos merrni në makinë autostopistët. Paying taxes. Taxes are money paid by people to federal, state and local governments. Taksat janë para që paguhen nga njerëzit për qeverinë federale, shtetërore dhe vendase. Taxes pay for services provided by the government. Taksat janë pagesa për shërbimet e përftuara nga qeveria. There are different types of taxes such as income tax, sales tax and property tax. Ekzistojnë disa lloje të ndryshme taksash, si për shembull taksat për të ardhurat, taksat e shitjeve dhe taksat e pronës. Income tax, taksat e të ardhurave. Income tax is paid to federal, most state and some local governments. Taksat e të ardhurave i paguhen qeverisë federale, shtetërore dhe qeverisë vendase. Social Security and Medicare taxes. Taksat e sigurimeve shoqërore dhe atyre mjekësore. These federal taxes are withheld from your paycheck. Këto taksa mbahen direkt nga rroga juaj. Social Security provides benefits for certain retired workers and their families, certain disabled workers and their families, and certain family members of deceased workers. Sigurimet shoqërore sigurojnë benefite për disa punëtorë të dalë në pension dhe familjet e tyre, për disa punëtorë me aftësitë kufizuara dhe familjet e tyre, sikurse dhe pjesëtarët e familjeve të punëtorëve të rënë gjatë punës. Medicare taxes pays for medical. Pra, taksat Medicare paguhen për shërbime mjekësore. Sales taxes. Taksat e shitjeve. Sale taxes are state and local taxes. Taksat e shitjeve janë taksa shtetërore dhe vendase. These taxes are added to the cost of buying certain things. Këto taksa janë kosto që i shtohen blerjes së gjërave të caktuara. Sales taxes are based on the cost of the item. Taksat e shitjeve janë të bazuara në koston e artikullit.
Revenue collected from the sales taxes help pay for state and local government services such as roads, police and fire departments. Të ardhurat e mbledhura nga taksat e shitjeve ndihmojnë për të paguar shërbimet qeveritare shtetërore dhe vendase, si për shembull rrugët, policia dhe departamenti I zjarfikësve. Property taxes, taksat e pronës. Property taxes are state and local taxes on your house or land. In most places, property taxes help support local public schools and other services. Pra, taksat e pronës janë shtetërore dhe vendase, dhe taksat janë për shtëpinë dhe tokën. Në shumicën e vendeve, taksat e pronës ndihmojnë për të suportuar shkollat publike vendase, sikurse dhe shërbime të tjera. Your W-2 form, wage and tax statement. Pra, formulari W-2, që është pohimi I rrogës dhe I taksave. A W-2 is a federal form that lists your earnings and the taxes you paid for the last tax year. A tax year is from January the 1st to December 31st. By law, your employer must send you a W-2 form by January 31st each year. You will receive a W-2 form for each job you have. You must send a copy of your W-2 form with your federal income tax return to the IRS. If you live or work in a state that collects income tax, then you must send a copy of your W-2 with your state income tax return. Pra një formular W-2 është një formular federal I cili liston fitimet tuaja dhe taksat që keni paguar nga viti I kaluar. Një vit taksash është nga 1 janari deri në 31 dhjetor. Me ligj, punëdhënësi juaj duhet ju dërgojë juve një formular W-2 nga 31 janari çdo vit. Ju duhet merrni formularin W-2 për çdo punë që ju keni. Ju duhet të dërgoni një kopje të formularit W-2 me të dhënat tuaja të ardhurave tuaja në taksat qeveritare dhe I dërgoni tek IRS. Në qoftë se jetoni dhe punoni në një shtet që mbledh të tilla taksa, atëherë duhet të dërgoni një kopje të formularit W-2 në shtetin tuaj. Getting help with your taxes. Të merrni ndihmën e duhur me taksat tuaja. As a permanent resident, you are required to file a federal income tax return every year. This return covers your earnings from January to December of the past year. You must file your return by April 15. Si një banor I përhershëm, juve ju kërkohet që të depozitoni formularin e taksave çdo vit. Ky depozitim I formularit pra mbulon fitimet tuaja nga janari deri në dhjetorin e vitit kaluar. Dhe ju duhet ta depozitoni këtë formular taksash brenda 15 prillit, pra çdo vit. Health care, kujdesi ndaj shëndetit. Generally, people in the United States pay for their own medical care either directly or through insurance. Medical care is expensive, so it is beneficial to work for an employer that offers you health insurance or to buy health insurance on your own. It is important that you and your family get health insurance as soon as possible. Në përgjithësi, njerëzit në Shtetet e Bashkuara paguajnë vetë për kujdesin e tyre mjekësor në mënyrë të drejtë për drejtë ose nëpërmjet siguracioneve. Për kujdesja mjekësore është e shtrenjtë, kështu që është shumë mirë nëse punëdhënësi juaj ju ofron sigurim shëndetësor ose ju mund ta bleni sigurimin shëndetësor vetë. Është e rëndësishme që ju dhe familja juaj të merrni siguracion për shëndetin sa më shpejt që të jetë mundur. Employers may offer health insurance as a benefit to their employees. Some employers pay for all of your monthly health care coverage cost, while some pay only part of the cost. Punëdhënësit mund të ofrojnë sigurim shëndetësor si një përfitim për punëdhënësit e tyre. Disa punëdhënës paguajnë për të gjithë, po e themi, për kujdesjen shëndetësore mujore, ndërsa disa të tjerë paguajnë vetëm pjesërisht koston e tyre. This monthly cost is called a premium. Kjo kostë mujore quhet premium. You may need to pay part of the premium. Juve mund t'ju duhet të paguani dhe pjesë e kësaj pakete premium.
Usually, employers will deduct your part of the premium from your paycheck. Zakonisht punëdhënësit mund ta reduktojnë pjesën e paketës premium nga paga juaj. Some employers will also allow you to buy insurance for your family. Disa punëdhënës gjithashtu mund t'ju lejojnë që të bleni siguracion shëndetësor dhe për familjen tuaj. You will probably have to pay more for this coverage. Ndoshta do t'ju duhet paguani më shumë për ta mbuluar këtë gjë. If you have health insurance, doctors may send their bills to your health insurance company. The health insurance company may pay some or all of these bills. Often, you must pay an amount of the doctor or service provider each time you use their healthcare services. This is sometimes called a co-payment. Në qoftë se keni siguracion shëndetësor, doktorët mund të dërgojnë faturat e spitalit pranë tek kompania e siguracioneve shëndetësore. Kompania e sigurimeve mund të paguajë disa ose të gjithë këto fatura. Shpesh ju duhet të paguani një sasi të këtyre parave tek doktori ose tek shërbyesi sa herë që ju përdorni shërbimet mjekësore. Dhe ky quhet bashkëpagesë. If you do not have health insurance, some doctors will expect you to pay for the full cost of your care. You may be able to get federal or state health care assistance. States provide some type of assistance to low-income children, pregnant women, and people living with disabilities. Some states have additional state-funded assistance programs. Në qoftë se nuk keni siguracion shëndetësor, disa doktorë do të presin që ju të paguani për të gjithë kostën e përkujdesjes shëndetësore. Ju gjithashtu mund të merrni edhe përkujdesje shëndetësore shtetërore ose asistencë. Shtetet sigurojnë disa lloj asistence shëndetësore për ato që kanë të ardhurat të ulta, për fëmijët, për gratë shtatzëna, si dhe për njerëzit me aftësi të kufizuara. Disa shtete gjithashtu kanë dhe disa programe asistence shtesë. Respond to an emergency. Ti përgjigjesh një emergjencë. Emergency help by phone. Ndihma e emergjencës nëpërmjet telefonit. In the United States, 911 is a number you can call on any telephone to get emergency help. 911 should only be used in the event of an emergency. Teach your family about when it is and is not appropriate to call 911. Examples are listed below. Në Shtetet e Bashkuara, 911 është një numër që mund ta telefonosh në çdo lloj telefoni të mundshëm për të marrë ndihmë. 911 ose 911 duhet përdoret vetëm në rast urgjence. Mësojini familjarët tuaj kur duhet dhe kur nuk duhet të telefononi 911. Shembujt e rasteve janë të listuara si më poshtë. Call 911 to report a fire. Telefononi 911 për të raportuar për një zjarr. Report a crime in progress. Të raportoni për një krim që është duke ndodhur. Request emergency medical help. Kur kërkohet një ndihmë mjekësore urgjente. Report a gas leak. Për të raportuar rrjedhje gazi. Report suspicious activities such as screams, calls for help or gunshot. Të raportoni për aktivitete të dyshimta si për shembull të bërtitura, thirrje për ndihmë ose të shtëna me armë. Do not call 911 to. Mos e telefononi 911 për. To ask for directions, për të kërkuar për drejtime. To ask for information about public services, për të kërkuar informacione për shërbime publike. Find out if someone is in jail, për të kërkuar në qoftë se dikush është në burg. Report situations that are not emergencies, për të raportuar për situata që nuk janë emergjenca. Ask for information about animal control, të kërkoni informacione për kontrollin e kafshëve. Or to talk to a police officer, mos e telefononi 911 për të folur me një oficer policie. Call 911 for serious life-threatening emergencies only. Telefononi 911 vetëm për situata kërcënuese për jetën. Calling 911 for the wrong reason may keep someone else from getting the help he or she needs. Të telefonosh 911 për arsyen e gabuar mund të privoj dikë tjetër që ka nevojë për ndihmë. If you have a question for the police, call the non-emergency number for the police department listed in your phone book.
Në qoftë se keni një pyetje për policin, atëherë telefononi numrin jo emergjent, që është për departamentin e policisë listuar në librin tuaj telefonik. What happens when I call 911? Çfarë ndodh kur unë telefonoj 911? Calls to 911 are usually answered within 12 seconds. Telefonatat përgjigjen brenda 12 sekondave zakonisht. You may be put on hold. Ndoshta mund të vjeni në pritje. When the operator answers, there will be silence on the phone for several seconds. Dhe kur operatori të përgjigjet, mund të ketë një heshtje në telefon për disa sekonda. Do not hang up. Mos e mbyllni telefonin. Wait for the operator to speak. Prisni që operatori të flas. If you do not speak English, tell the operator what language do you speak. Në qoftë se nuk flisni anglisht, tregojini operatorit se çfarë gjuhë flisni ju. An interpreter should come to the line. An interpreter should come on the line. Një përkthyes mund të vijë në linjë. The 911 operator will ask you questions to find out what and where the emergency is. Operatori 911-s do t'ju bëj pyetje për të zbuluar ku dhe kur është emergjenca. Keep calm and answer these questions. Ruani qetësinë dhe jepni përgjigje këtyre pyetjeve. Try to stay on the phone with the operator until you answer all questions. Përpiquni të qëndroni në telefon me operatorin derisa të jepni përgjigje të gjithë pyetjeve. Atëherë më poshtë ne kemi disa çështje të tjera, për shembull how the United States began. Si u krijuan pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës. The United States and the original 13 colonies, Shtetet e Bashkuara dhe 13 kolonit origjinale. Creating a more perfect union, të krijosh një union më perfekt. The Bill of Rights, Karta e të drejtave. The First 10 Amendments, 10 amendimentet e para. Changing the Constitution, ndryshimi i kushtetutës. How the federal government works, si funksionon qeveria federale. The Legislative Branch, Congress, kemi dega legislative që është Kongresi. The United States House of Representatives, the United States Senate, pra është Senati i Shtetit të Bashkuara, the Executive Branch, presidenti, pra dega ekzekutive, presidenti, the Judicial Branch, the Supreme Court, që është gjyqësori, gjykata supreme, State and Local Government, qeveria vendase dhe shtetërore, becoming a US citizen, të bërit një qytetar amerikan, dhe të gjitha këto dhe procesi i naturalizimit, pra naturalization, becoming a US citizen, të gjitha këto janë të shpjeguara në videot që janë për pasaportën amerikane, pra ku ju mund të studioni ligjet, pra të gjitha këto janë të shpjeguara tek videoja që unë do ta postoj tani në pjesën lart. Dhe këtu mund të mësoni më shumë për këto të dhëna, pra. Besoj që ishin disa gjëra që mund t'ju vinë në ndihmë për ata që janë për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për ata që duan të marrin pasaportën amerikane, pra janë pranë provimit. Atëherë keni një listë gjërash, mund të komentoni dhe keni një listë gjërash që mund t'ju vinë në ndihmë. Pra është formulari në 400 për naturalization, janë disa gjëra, disa video të tjera që shpjegojnë pyetjet, pra 100 questions, janë 100 pyetjet që janë në lidhje me historinë, në lidhje me taksat, në lidhje me shumë gjëra që ju vinë në ndihmë, pra për testin tuaj. Besoj që shumë veta kanë gjetur përgjigjen, shpresoj që edhe për ty që po e dëgjon këtë video, pra të gjesh një zgjidhje apo të qartësohesh deri në një farë pike. Ju falenderoj dhe dëgjojmë në videon tjetër.